Bueno, Ministria e Shëndetësisë ka publikuar protokollin që duhet të ndjekin nxënësit dhe mësuesit gjatë vitit të ri shkollor. Sipas këtij protokolli, një person përgjegjës nga stafi i shkollës duhet të mas temperaturën e nxënësve dhe mësuesve me termometër digital, si dhe të kontrollojë që nxënësit të mbajnë maskat dhe mjetet të tjera të ruajtjes së higjienës personale, si për shembull alkool apo gjel dezinfektues. Gjithashtu, rregullat të cilat duhet të ndiqen brenda ambienteve të shkollës si nga nxënësit dhe mësuesit janë disa, ku cilësojmë se mësuesit dhe nxënësit duhet të respektojnë distancën fizike për 1.5 metra në të gjitha ambientet e shkollës. Gjithashtu, një nga pikat cilëson se nxënësve të ciklit të ulët të 9 vjeçar u rekomandohet që të mbajnë maskat, pra nuk e kanë të detyrueshme, por nga ana tjetër nxënësit e ciklit të lartë të 9 vjeçar duhet ta mbajnë maskën. Gjithashtu, nuk lejohen qëndrimet në korridore dhe aktivitetet sportive duhet të kryhen në grupe jo më shumë se 10 individ. Nga ana tjetër, disa pika të tjera cilësojnë se nxënësit duhet të ndërgjegjësohen që të ndjekin të gjitha masat anti-Covid të vendosura nga qeveria nëpërmjet mesazheve sensibilizuese, ku përfshihen këtu që të ruajnë higjienën personale, dhe nga ana tjetër klasat duhet të ajrosen dhe të dezinfektohen. Gjithashtu, prindërit nuk përjashtohen nga ky protokoll. Për ta janë vendosur disa rregulla ku prindërve u kërkohet që të plotësojnë formularin e vetë deklarimit për gjendjen shëndetësore të fëmijëve të tyre apo të familjarëve të tyre. Ata duhet të deklarojnë statusin e vaksinimit dhe nga ana tjetër të deklarojnë ose të njoftojnë menjëherë shkollën nëse kanë një person të infektuar me COVID-19 në mes familjarëve të tyre, dhe në rastet kur ata shoqërojnë fëmijët në shkolla, nuk u lejohet të hyjnë në ambientet e shkollave, por nëse ata hyjnë, ata duhet të mbajnë maskë dhe të ruajnë distancën fizike. Pra këto kanë qenë disa nga rregullat që kanë vendosur Ministria e Shëndetësisë për fillimin e vitit të ri shkollor.